Lajmi mirë është që po shohim futboll me tifoz. Lajmi më rëndësishëm. Në një vit përgjithshëm për gjithë ekipet, përveç Gjermanisë, gjithë ekipet e tjera kanë marrë çka kanë dhënë në fushën e futbollit. Gjermania më duket pak një ekip me oscilacione këtë kampionat evropian. Ekipet e tjera janë në pritshmëri. Megjithatë, dy gola me Hungarinë, pësoi e çoi ndeshjen 0-1, 1-1, 1-2 dhe në fund barazoi. Ndërkohë, dy psoi nga Portugalia, nuk është aq një nga Franca. Po, po ta shofësh, për mendimin tim, mbrojtja e Gjermanisë, ju e keni thënë këtu, futuj, sulmi nuk është fare në lartësinë e dur, vetëm me sfusha funksionon të kjo ekipi Gjermanisë. Flas, ta krahasoj me Gjermaninë viteve më përpara. Për mua është një Gjermani që Anglia nuk e gjen më dobët. E kuptoj, është moment i mirë për Anglinë. Është moment i mirë për Anglinë.